أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيلمشت بادشيم تجيتا فلندريم تتكوين الله سبحانه وتعالى باتشا دا مشير الله تجوث مي تدرغور إن فوند محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم مي فاملين تيتا باستر مي شوكة تي فسنك دي بسنك دي مي تجيتا تتسيلة كان ديكور ياندو كان ديكور دو تان ديكين روغن تيوري مي ملسيترين ديتن فوندت. Sot me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala do të fillojmë një serial i cili ka të bënë me mirësitë e xhenetit, pra vetë mirësitë të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala edhe i dërguar i tij ka përshkruar se janë mirësitë të cilat sa e do të mundohet njeriu ti percepton, ti mendon, mirë po përsëri nuk do të arrin ta paramendon ashtu si që ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala për xhenetlit. Për këtë arsye, themi, apo e kena tituluar edhe këtë serial si mirësi të cilat nuk i ka parë syri, nuk i ka ndëgjuar veshi dhe nuk ka mundësi që t'i paramendon mendja. Ashtu një që ka ardhë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, do t'jetë kjo një hyrje e sot që ka të bëjnë me se çka është xheneti, çka është mirësi të xhenetit dhe diçka rreth asaj çka ka ardhë nga ajetet e Allahut subhanahu wa taala dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala në bon me dije neve se këto janë mirësi të cilët a i ka përgadit për ata të cilët rrinë rrugt Allah subhanahu wa ta'ala dhe janë të nëgjushum dhe të mbindur ndaj Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë asyje, thot në një hadith Allah subhanahu wa ta'ala adetu li ibadis salihine ma la ajnu raat wa la udhunën semiat wa la khatara ala kalbi besherin. Pra kam përgatitur tot Allahu subhanahu wa taala për ata njerëzit e mirë, e salihin, pra besimtarët e cilët janë të mirë, janë rrugë të drejtë, çka gjëra të cilat nuk i ka parë syri, gjëra të cilat nuk i kanë dëgjuar veshi asnjëherë dhe gjëra të cilat sa do që njeriu të mundohet të kupton, nuk do t'i kupton ato dhe nuk do t'i paramendon ato. Pra paramendoni tash një shtëpi, domethënë më të mirën të mundshme që mund neve ta paramendojmë. Ajo që ka përgatit Allahu subhanahu wa taala për neve është edhe më e madhe e më e mirë se ajo. Pra, vetë fakti që nuk mund ta paramendojmë na tregon neve se janë gjërat të cilat me të vërtetë janë tepër të mira. Dhe nuk mund t'i bën ato përveç Allahu subhanahu wa taala dhe këtë mundësi nuk e ka vetëm se Allahu subhanahu wa taala. Dhe për këtë arsye thot Allahu subhanahu wa taala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Thot Allahu subhanahu wa taala. Për ata, pra janë fsheh gjëra të cilat çka të cilat do të jenë qetësi e zemrës dhe shpirtrave të tyre. Pse? Thot jazaa'an bima kanu ya'malun. Kto i ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala për çka? Për veprat për të cilën kanë vepruar ato. Pra kjo na bën neve me dije që neve do duhet të garojmë për gjërat të cilat me të vërtetë do të jenë shumë të mira saqë nuk më të paramendojmë ato të mira të cilat i ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala. Pra do të përmendim aty prej ushqimeve, do të përmendim aty siç kanë ardhur në për ajete dhe hadithe lumejt e xhenetit, do të përmendim edhe gratë e xhenetit, bukurinë e tyre, dashurinë e tyre që kanë për banorët e xhenetit. Do të përmendim edhe guraf që kanë ardhur, dhoma të ndryshme, do të përmendim se si është ndërtuar xheneti, çfarë ndërtesa kanë xhenet e kështu me radhë. Pra do të mundohemi që përmendim gjëra të cilat jo rastësisht Allahu subhanahu wa taala i ka përmend në Kur'an dhe jo rastisht i dërguar sallallahu alaihi wasallam shpesh i përmendte para shokëve të tij. Dhe për këtë arsye themi, pse Allahu subhanahu wa taala i ka përmend këto? Pse Allahu subhanahu wa taala ka nevojë të përmendë mirësitë e xhenetit? Çka është arsyeja që Allahu i përmend disa prej mirësive të xhenetit, u përmend banorëve të tokës apo muslimanëve në përgjithësi? Për këtë arsye themi se një prej arsyeve kryesore është që njeriu duke krahasuar, sepse Allahu subhanahu wa taala krijoi njeriu që të joshet ndaj mirësisë të kësaj bote. Ndaj mirësisë të kësaj dynjoje, pra e ka bërë që të josh natyrshmëria njeriu të shijoj ti don ato gjërat. Dhe për këtë arsye, duke ditë Allahu se si e ka krijuar krijesën e tij, i përmend disa gjëra të cilat ai mbas pas të cilave ai në këtë dynjë garon. Kjo është një prej arsyeve. Pastaj thot në hadithin që përmendëm thot gjëra të cilat pasi i përmend disa gjëra në detaj, tjetër në hadith thot janë gjëra që nuk i ka pasur syri, pra janë të fshehta. Ne sado që mundohen ta paramendojmë nuk mundena.
Dhe kjo është një nxitje tjetër tash, përveç se kur i përmend me detajet, tash një nxitje tjetër, domethënë, edhe pse ne prapërsisht mundohen ati dinë dhe ti pramendojnë çka janë, mirë pa të në lama të mira. Kjo bën edhe një nxitje te shton edhe një nxitje më tepër që njeriu të lufton për këtë, për këto mirësi. Për këtë arsye, themi se Allahu subhanahu wa taala kur i përmend këto, i përmend vetëm në arsye që e ka ditë se si e ka krijuar njeriu dhe me çfarë fitre e ka krijuar. Këtë kuptojmë edhe nga hadithi i Xhibrilit, nga hadithi ku Allahu subhanahu wa taala e ka krijuar xhenetin. Pasi krijon xhenetin, i thot Xhibrilit: "O Xhibril, shko dhe shihe çka kanë krijuar." Shkon Xhibrili dhe sheh xhenetin me krejt mirësitë. Xhenetin bashkë ka krijuar Allahu subhanahu wa taala dhe është i krijuar. Dhe pasi e ka përfunduar i ka thonë Xhibrilit: "Shko dhe shih ato." Ka shkuar Xhibrili kur e ka pash mahnit me çka kanë ato. Edhe kthehet te Zoti dhe i thot: "Ja Allah, pasha madhrin tënde, në momentin që do të dëgjon ndonjëri për këto mirësi, nuk ka mundësi vetëm se ai do të hynë aty. Pra do t'i binde çdo gjëjës vetëm që t'hyj aty. Nga ato mirësi që i ka pa Xhibrili." Pastaj thot e ka rrethuar Allahu subhanahu wa taala xhenetin me mekeri, që është në arabisht, me gjëra që nuk i do njeriu. Me sprova, me smundje, me gjëra të cilat nuk janë përputhshmëri me nefsin, me kari ka qenë i dërguar se Allahu alayhis salam. Gjëra që nuk i pëlqejnë njeriu. Çka kjo është, domethënë xheneti është i rrethuar me këto, brenda është mirësi, mi po i rrethuar është me sprova. E për të arritur deri te ajo mirësia e përjetshme duhet mi kalu, duhet paqetë mi kalu këto sprova. Dhe për këtë arsye themi se Allahu subhanahu wa taala na ka përmend në ajete dhe i dërguar se Allahu alayhis salam në për shumë hadithe na ka përmend se me të vërtet aty ka mirësi, begati të përjetshme dhe nuk ka gjëra të cilat na shqetësojnë këtë dynjë. Pra gjëra të cilat me të cilat është rrethuar xheneti, asi nuk do të ketë brenda xhenetit. Aty janë vetëm jashtë xhenetit. Pra jo në këtë tokë, nuk do të ketë mërzi, nuk do të ketë hidhrim, nuk do të ketë pikëllim, nuk do të ketë gjëra të cilat e mërzisin njeriu. Për shembull, ta marrim një shembull konkret që njeriu kur është në atë fazën e gëzimit, pra në atë vlerën më të lartë gëzimit që ka. Momenti vjen edhe është duke qesh, është, domethënë një ajhench me shokët e vet më të ngushtë, qeshen e gëzuar, domethënë pikën maksimale. Tak i vjen i bie telefoni, i vjen lajmi ka vdekur djali. Kjo shokosh, prej gëzimit maksimal, ti i bie, domethënë këtë qerret në shenjë alat gëzuar se ka marrë vesh lajmin dhe vazhdojnë më të gëzim. Por ki u pre gëzimi këtij. U shndrua gëzimi maksimal në pikëllim maksimal. E kjo nuk ndodh në xhenet. Kjo dallimi mes xhenetit edhe dynjas. Sepse gjë ka vetëm mirë. Edhe mira vazhdon deri në pafundësi. Dhe për këtë arsye themi se Allahu subhanahu wa taala kërkon prej njerëzve në ajete, në fund të ajeteve shpesh i përfundon me për ato që kanë mend, për ato që din të mendojnë. Dhe është vërtet vlezër që ti kthena vetes dhe ta pyesin veten, a ja vlen një njeri që dit logjikoje, që është musliman, elhamdullah Allahu e ka udhëzu, a ja vlen ky këto mirësi, të cilat nuk kanë pikëllim, nuk ka aty e keqja të përzihet. Kretë janë mirësi, të lehen onësh për diçka tjetër e cila është knaci momentale. Edhe din që të sa do e gjatë tjetë, sa do që të zjatë kjo knaci, ka fund. Pra logikisht, a ja vlen këtë talon për këtë. Apo themi edhe ndryshe, për shembull, a ja vlen dikuj t'i thush, ke një shpi, paramendon një shpi, ndreshe një shpi, merim pasurin e ketë dinjoz, bon një shpi në matë të mirë që e dushti. Edhe veç që ja përmendi se si Allah, se i dërguaj se Allahu a.s. e ka përshkujt se si do tjenë shtëpi të gjenetit, e ti thush, a dush këtë a këtë. Kur ta përmendi se kjo e dyta, pra që është e gjenetit, është e përjeqme, kjo tjetër nuk ka vlerë. Nesër me e bom për shtëpin matë mëjrë, matë madhe, me kërejta mundësit, që ka mundësit i bëjë një, që janë ndore një riu për ta bo, sa matë bukur, sa matë madhështore, në fund, ajdu t'ja lënë që të rëkujt dhe do të vdes. Pra është, ka limit, ka kufi. Kjo është ajo që ka logika një riu du t'a kupton. Se flasim për gjëra dhe mirësit e cilat janë të përjetëshme. Flasim për mirësit e cilat, që thotë Allahu subhanu tala në atë hadithin kutsi, që nuk i ka pave syri, nuk i ka ndëgjuar veshë asnjëherë dhe as nuk mund ta paramendosh. Sa dush lodhu ti, edhe tash me këtë teknologjinë re mund t'ja bësh pyetje kësaj AI çka është. Bonë një asi, një ndërtesë me performancat që kanë ardhur në paradite, përsëri do del diçka shumë e thjeshtë. Ajo çka ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala në xhenet është shumë më e madhe dhe nuk mund ta paramendojmë asnjëherë. Për këtë arsye çka thot një poet arab thot hiya jannatun tabat wa taba na'imuha. Ajo xheneti që është bërë i mirë, i plot
në mirësi, në bukuri. Gjeneti vetë është nuk po, edhe thotë mirësit e ti tabet, pra edhe mirësit e ti janë të plota dhe të bukura. Fe naimuha bakin, wa lejse bifanin, dhe naimuha dhe mirësit e gjenetin janë të përhershme dhe nuk ndalen asnjëherë, dhe nuk kanë limit, nuk shymen asnjëherë, nuk ndërpriten asnjëherë. Për këtë arsye ne do të shumë mirë ta pyesim veten dhe t'i kthemi vetes, i themi o ti musliman, a ja vlen gjithë të mirësi që i përmend Allahu subhanahu wa taala në Kur'an dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam në disa prej tyre dhe në detaje, a ja vlen që neve të na mashtron kjo dynjo, të jepim mbas kësaj dynjoje, t'i lojmë ato që janë të përhershme. Kjo është pyetje logjike që duhet secili prej neve t'ja parashtron vetes. Për këtë arsye themi se kur sahabët e kanë kuptuar natyrshmërinë që e ka kriju Allahu subhanahu wa taala njeriu. Dhe ka pyet një prej rasteve pyet Ebu Hurajra, e pyet të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, si është krijuar krijimi? I dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë, i përgjigjet dhe thotë është prej ujit. Pra gjithçka është krijuar prej ujit. Atëherë kthehet me një thotë, atëherë si është krijuar xheneti? Si janë ndërtesat në xhenet? Kështu ka ardha diti. Si janë ndërtesat në xhenet? Atëherë i dërguari sallallahu alaihi wasallam ja nisën dhe flet, thotë një tullë është prej floriri, tjetra prej argjendi. Ajo mes në gjitësa, apo si thonë në gjuhën ton, malteri, është e prej miskut. Pra këtë se në paramendysh, këtë mund të themi, ama të paramendysh s'kje shansa. Pasaj thotë, toka, dheu, është prej zahferanit. Zahferan është, dhe më thonë, shafrani, që është i njohur të njërzit. Pasaj thotë, guralecat e tokës, pra dheut, jonë edhe margaritar, edhe diamant. Pra kështu, ta themi është shumë kollaj. Mirë, po paramendojnë kjo pak njeriu të mundohet ta paramendojë pak e merr vesh se diçka fenomenale është ajo çka ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala për xhenetlit. Për ata të cilët çka do ta ndjekin rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe për këtë arsye çka thotë i dërguar sallallahu alaihi wasallam në vazhdim, thotë aty i thotë njeriu veshja e tij nuk do të griset, nuk do të gjetërsohet. Dhe rinia e tij do të mbetet e njëjtë. Nuk do të mlaket. Pra ka diçka, e keni pa njerëz sa vuajnë një pjesë e madhe njerëz shkak i pleqërisë. Do të jesh i ri gjithmonë. E ka problem të madh se ka hin mosh. Shumë problem të madh e ka. Jo rastisht në këtë hadith e përmend Allahu e i dërgoi sallallahu alaihi wasallam edhe këtë pjesë. Pra i ka përmend gjërat të cilat më vetë janë joshse. Edhe i ka përmend një nga një këtu në këtë rast detajisht i ka përmend se njeriu nuk do të plaket. Se teshat nuk të i vjetërson. Ka dukush është i dhënë shumë mas teshave. Edhe du të atësekin një pjesë se kur Allahu subhanahu wa taala e përmend në ajetin që të da përmendim inshalla, i përmend njësa cilësi që vetë Allahu i ka quajt zbukurim për njeri unë. Pra Allahu e vërteton me ajet i cilë do të ledzohet deri në sa të ngritet Kurani, e ka përmend Allahu subhanahu wa taala me këto fjallë ku thotë zujjine lin nasi hubbu shahawat. Pra Allahu subhanahu wa taala e ka bërë që njeriu t'i ketë merak gjërat që e plotësojnë epshin e tij. Pastaj thot minen nisa i wal banin. Pra këtë epsh e ka ndaj grave thot. E ka edhe për ta shtu pasardhësi, për t'i shtu pasardhësi, pra djemti ka përmend Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot edhe thesaret për ari dhe argjenti. Pra mos ta zojmë dikon, do të thonë që është xahilironte, është jo normale, kuj diçka, pse i do këtë çështje. Allahu i ka thujt zbukurim për ata. Pas e ka përmend edhe el khejlu musawwama, ka përmend edhe kuajt e zbukuruar. I ka përmend edhe kuajt e zbukuruar në atë kohë, sot janë veturat. Përde mos të habitën e se dikush i është dhëndë shumë mbas veturave. Qëtë është i dhëndë shumë mbas veshjes, qëtë i mbas shpive, qëtë i mbas kësaj dhe a qëtë i mbas asaj. Këto e ndjëre që Allah i ka vërtetuar me Kur'an që janë sende që jo është i njeri unë. Edhe nëse që Allahu ja ka zbukuru njeriu. Prandaj edhe këto të njëjtat, sikurse këta i përmend Allahu vetë se do të ketë në xhenet. Edhe i dërguai sallallahu alajhi. Prandaj këto sende duhet të kuptojmë mirë se me të vërtetë janë sprova, të cilat duhet njeriu të mësohet t'u bën ball. Sepse prandaj është i rrethuar edhe xheneti me kësi lloj sprovash, të cilat njeriu nëse e kontrollon veten dhe nuk bien ato të cilat Allahu i ka ndaluar dhe i shfrytëzon këto mirësi që janë zbukurim i kësaj dynjoje, si duhet, pa e te kalu, pa i shkel kufit Allahut, subhanahu wa taala, atër inshallah ki person do të fiton gjenetin Allahut, subhanahu wa taala. Prandaj, Allah në fund si e përfundon, dhe përmend se këto janë pi hajatit dunja, e kena përmend me një legjerat tjetër se ka dalim Allahut, subhanahu wa taala, kure përmend hajatu dunja,
e përmendet në formën në çmuese. Gjithmonë, si të përmendet hayat dunja, pra jeta e kësaj bote, gjithmonë ka ardhur në mënyrë në çmuese, pra jo të lavdëruar. Kur përmendet dunjaja, ka ardhur edhe si në çështje e lavdëruar. Mirpo jeta e kësaj bote gjithmonë vjen dhe më thonë në mënyrë të nënshmuar nga anë Allahu subhanahu wa taala. Edhe këtu përmendet çështë njëjtë, e hayatut dunja. Kto thot Allahu janë meta'ul hayatit dunja. Pra në mirësi të kësaj dunjaje. Mirë po çka thot wallahu inda husnul ma, mirë po ajo çka është tek Allahu është kthim më i bukur. Pastaj tash në detaje shkon dhe thot Allahu subhanahu wa taala kul e unabbiukum bi khairin min dhalikum. Thot atë ju tregoj juve diçka që është shumë më mirë se kjo. Krejt këto që i përmendëm ka diçka shumë më të mirë. Thot lilladhina taqaw, për ata të cilët e kanë frikë Allahun subhanahu wa taala. Inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Tek zoti i tyre kanë anhar, kanë lumej të cilat rrjedhin ndërto, pra xhenetet ndër të cilat rrjedhin lumej. Edhe khalidin fiha, dhe kjo është për çka? Jo është përhershme. Pra kjo nuk do të zhduket asnjëherë dhe nuk do të përfundon asnjëherë, dhe pastaj thotë wazwajun mutahhara. Thotë edhe ka një gra të pastra. Kur themi gra të pastra, pastërti në çdo lloj aspekti të mundshëm. Wa ridwanu min Allah, dhe në fund, përveç këtyre mirësive që përmend Allahu subhanahu wa taala, që dallon prej mirësive të dunjos, se në dunjo mund të jenë bi ghairi ridwani min Allah, pra në dunjo mund të jenë knaci të cilat i vepron njeriu, mirëpo nuk janë pejtueshmëri me atë që do Allahu. Mirëpo këtu thot Allahu krejt këto do të ketë wa ridwanu min Allah, dhe do të ketë edhe knaci, pëlqimin Allahu subhanahu wa taala. Wallahu basirun bil ibad, pra ajeti ka zbrit për na dhënë si këshill se Allahu është shikues dhe shikon se çka veprojnë njerëzit. Kjo pra është një prej kuptimeve që ne vetë na bën me dije se me vërtet Allahu subhanahu wa taala don ne vetë na vetë dijeson dhe të na thotë o ju njerëz. Me vërtet i kam krijuar këtë dynjë, kam krijuar edhe mirësinë këtë dynjë. Mirë po janë përkohshme, kuptonja. Ajo çka është tek Allahu shumë më e mirë, shumë më e madhe dhe është e përhershme. A se ne dalloni këtë çështje? Pra si më na u drejtua Allahu në këtë formë? A se ni bëni këto dallime? Vetëm ku është mashtrimi se këtë tek ena tash, edhe ajo është gajb. Ajo forcohet me besim. Nëse nuk ka iman vëllëze, nëse nuk kanë tevekul të fortë dhe iman dhe diturinë për këtë çështje, asnjë nuk mund neve ta zgjedhim atë para kësaj. Prandaj duhet patjetër neve si musliman të lexojmë, të meditojmë dhe të kemi informata rreth këtyre çështjeve që të na shtohet imani. Si na shtohet imani, ne dal nga dal fillojmë që tanojmë ka kjo anë. Ka e lypa Allahu subhanahu wa taala. Nëse largohemi, nuk lexojmë, nuk ndëgjojmë derse, nuk e përkujtojmë vetes këto çështje, atëherë ja nis, domethënë ai treguesi më shkuka aspekti dinjos. Edhe dijeni vëllezër, që më ka pëlqyer një prej vëllezërve përmend thot, dallimi mes neve dhe sahabëve këto çështje ka qenë se ata e kanë dashur xhenetin. Gjoni mirë tash. Ata e kanë dashur xhenetin, ne thot e dojna edhe xhenetin. Ata e kanë dashur xhenetin. Ne dojna edhe xhenetin. Domethënë dojna pra, shumë pikë sa dinjoja, ama edhe xhenetin nuk u keq. Kjo dallimi mes atyre. Prandaj ato shpesh i ke pa që më kanë ardhur në hadithe, e ka taku njërin rrugës i thotë hecë ta përkujtëm Allah. Në shtohet imani. Pse? Që mos të humbet ki kuptimi i kësaj që kena folë deri tash. Se njeriu nëse nuk meret me përkujtimin e vetës se kjo rrug është drejt Allahu dhe kjo rrug duhet ndiqet ashtu si që ka thonë Allahu dhe si ka porositi dërguar se Allahu alesem, me krejta ato kushte që i ka, atere mos habitmi ne se ku tjena në qoshit. Kena arrit aq lart prej kësaj rruge, sa që nuk e shohim as rrugën, aq lart që kena arrit, nuk e shohim edhe ku është rruga më. Aq lart që kena dalë prej kësaj rruge. Për këtë arsye themi, ku sahabët, të cilët kanë jetuar në praninë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e kanë pas nevojshme që të ulin ta përkujtojnë Allahun, e kanë pas nevojshme që ata t'ia përkujtojnë njëri tjetrit xhenetin, t'ia përkujtojnë njëri tjetrit obligimet që i kanë ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe ndaj njëri tjetrit, atë çka është puna jon. Prandaj mos habitemi pse kena gjendje në këtë çen kena ra deri në këtë gjendje në të cilën neve tash këto derse edhe të flasim për shembull se duhet njeriu 100% të jepet për ahiret, kjo dinjoje vetë do të vjen mbas, duken pak si abstraktin këtë kohë. Si Allah nuk ka thonë Allahu edhe këtë dinjoje dinjon që rabanati na fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. As ka thonë Allah edhe këtë dinjon na jep të mira e dinjon tjetër. Jo vëllezër, rregulli është i njëjtë, gjithmonë ka qenë i njëjtë. Nëse neve Allahu na ka krijuar për xhenet. Këtu i na përkohësisht për të na sprovu. Nuk duhet muslimani ta mendon që ka ardhur këtë dynjë as
që është i krijuar për këtë dynjë as një sekond hiç. Në ka me kaderin Allahut, ka dash Allahu që neve të jena në këtë dynjë të na sprovon që ta dallon të mirin për të keqes. Mirë, po qëllimi i final është që neve të jena në xhenetin Allahut, Allahu na mundsos që të jena atje. Për këtë arsye Allahu çka thot në përshumë ajete, thot wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Thot garoni, tash e përmend cigar. Pa du të garohet ku sa gjë ka pastaj shkallë. Do ta shohim inshallah në ligjratet e ardhme ku do të flasim për misitë e xhenetit një nga një. Do ta shohim se do të garohet atje. Nuk është ajo rastësisht shkallë. Nuk është rastësisht xheneti si thot Allahu subhanahu wa taala, dhe garoni për çka? Ila maghfiratin, për një falje nga ana e Allahut subhanahu wa taala, nga Zoti juaj, wa jannatin arduha. Dhe një xhenet, një kopsht, i cili hapësira e saj është çka? As-samawati wal ard. Hapësira e saj është sa qiellet dhe toka. Hapësira e xhenetit thot Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet është sa qiellet dhe toka. Për ka është përgatitur kjo vetëm për muttaqin, ata që kanë frikë Allahut. Prandaj mos habitim se ky xhenet ka punë për të shkuar deri te ky xhenet. Dhe Allahu subhanahu wa taala neve na nxit thot garoni për këtë xhenet, se duhet gara, duhet mund, nuk shkon xhenet tu ndajt kokçmines. Nuk shkon. Sikur se nuk ndërtohet ndërtesa tu ndajt kokçmines, ashtu nuk shkohet edhe në xhenet tu ndajt kokçmines. Pastaj dietar kur flasim për xhenetin dhe për veprat që njeriu duhet ti vepron për të hyrë në xhenet apo për të ndejt në rrugën Allahut subhanahu wa taala, thonë më së miri është kur punë njeriu bën vetë. Ai nuk do njohësh ashtu. Më së miri kur njeriu punë të vetë e kryen vetë. Nuk duhet të pret që të kushta ta marrë me vete ose të kushta këshillën e jo. Ti bonu udhëzuesi vetes tënde. Bënë një plan tënd, bënë një këshill që non stop do ta kesh para, do ta marrësh parasysh që o ti njeriu, mos dil prej rrugës, rrin rrugë. Pa ti jesh ai i cili ti me veprën tënde inshallah pastaj me mëshirën e Allahut subhanahu wa taala pastaj me veprën tënde ti hysh në xhenetet e Allahut subhanahu wa taala. Pra kët rrugë non stop ta kesh dhe ta kesh para vetes dhe non stop ta përkujtosh vetes se ti je i krijuar për xhenet. Mirë, po vetëm duhet ta ndjekish rrugën dhe mos dalish prej rrugës. Rruga është e qartë, elhamdullahu Allahu subhanahu wa taala aq qartë na ka bërë rrugën për në xhenet, që nuk ka, si thot Allah, si thot i dërguar sallallahu alaihi wasallam, ditët dhe natat janë të barabarta për këtë rrugë. Nuk ka, do të thonë, në terë është dritë. Çaq e qartë që Allahu na ka bërë këtë rrugë dhe të lehtë për ata të cilët din të logjikojnë dhe din të meditojnë. Allahu subhanahu wa taala pastaj thot në surën Al-Asr, e përmend shkurt, mirë po shumë domethënëse. Pra këtë rrugë të qartë, një prej qartësisë dallohet edhe te surja Al-Asr ku thot Allahu wal asr innal insana lafi khusr. Pasha kohën, me vetë njeriu është në humbje. Pra çdo njeri është në humbje, çdo njeri pa përjashtim është në humbje, përveç kujt? Ile ledhina amanu, përveç atyre që kanë besuar, wa amilu salihati, dhe kanë bërë veprat mira, wa tawasaw bil haqqi, dhe njëri tjetrin e këshillojnë për të mira, wa tawasaw bis sabr, njëri tjetrin e këshillojnë me të vërtetën, dhe wa tawasaw bis sabr, dhe këshillojnë njëri tjetrin pasi e këshillojnë me të vërtetën, e këshillojnë edhe për sabër, se kjo rrugë ka mundime, siç e përmendën edhe më herët, do të ketë mundime dhe për këtë arsye duhet të jena shumë njerëz të cilët e marrin parasysh këtë surën Al-Asr. Pse është e shkurtë, ndoshta shumica e din përmes, mirë, do të thonë ne ka të madhe. Sepse në këtë sure Allahu na tregon rrugën e cila shpihet drejt xhenetit, xhenetëve të Allahut subhanahu wa taala. Pra, njeriu është në humje përveç se nëse është në këtë rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Nëse njeriu është në rrugën e Allahut, është muahid, pra, thot fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, pastaj i vepron veprat farz, obligimet që ka, largohet prej ndalesave, kjo është rruga. Nuk ka rrugë tjetër. Pra tevhidi fillimisht, pastaj obligimet edhe largimi prej ndalesave të Allahut subhanallahu teala. Kjo është rruga të cilën Allahu e lyp prej neve dhe e cila të shpije me lehen Allahut subhanallahu teala në xhenet. Tash nuk do të them detaje, do ta përmend vetëm një pjesë të hadithit kur janë tash e kanë kaluar, domethënë do ta kalojmë krejt shpejt jetën e barzahit këto, do të arrijmë deri para derës së xhenetit, para se me hyj xhenetlit në xhenet, sepse flasim për xhenetin. Kto pjesët para asaj nuk do t'i përmendim hiç. Dhe aty para se me hinë xhenet, është një hadith që shumica e dini, është hadithi kur pasit njerëzit do të lodhen, duke qëndruar 50.000 vjetë në djelin, në varsish prej njerëzve do t'jetë djeli ma afer, ma larkë, njëri për ty do t'i kujtohet dhe thosë, a nuk bëjmë shefaa, a nuk shumë të kërkojmë nërmjetësim të pengamertë, pra që ato e njerëzit më të daluar,
Edhe shkojnë te Ademi alayhis salam, Ademi alayhis salam arsyetohet me mëkatin që ka bërë, shkojnë pastaj te Nuhi, merren shkojnë te Ket. Derisa mrin te i dërguar sallallahu alayhi wasallam. Kret pejgamberi merren arsyetohen me një farë lloj arsye duke ndjej veten fajtor. Kur vjen te i dërguar sallallahu alayhi wasallam ai thot, "Po, hajde te unë se un jam për kët. Un jam i krijuar për kët çast që çfarë do të ndodhë." Edhe nis, e lut Allahun subhanahu wa taala me një lutje thot që asnjëherë deri sot nuk e kam lutur Allahun në atë mënyrë. Pra, sa lutje kena prej të dërguar sallallahu alaihi wasallam. Atë ditë i dërguar sallallahu alaihi wasallam do të lutet me një lutje që s'e ka lutur Allahun asnjëherë. Dhe pastaj do t'i thuhet ngrije kokën, lut, ja, kërko çka dush do të jepet dhe bën ndërmjetësim për kënd të duhet se do të jepet ndërmjetësim. Dhe atë do të hapen dyert. E dyert e xhenetit vëllezër janë aq të largëta apo aq të mëdhaja, themi, domethënë ai korniza e dy dyerve, siç ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot janë aq të mëdhaja saqë mesafja apo largësia mes njonës anë të derës deri te dhjetë ana tjetër, ose ka thënë dërguar sallallahu alaihi wasallam ka dy transmetime. Njëna është prej Mekës deri në Haxher, që është dikund te Bahreini apo Bahrein dikund aty, njëna është prej Mekës deri në Bosra, që është dikund i gjuk të Daras, Siris së Sodit. E kanë matë njëzit e kohë Sodit, pra është Mekja këtu, edhe ta shqipje Bosra këtu, nalt është të Dera, Bosra dhe më thonë nalt, Haxher është kana tjetër, kur ta shohish, thonë djetarët i ka dikund të 1270 km të dyjetë. A e more hadithin e parë me transmitimin e parë, a e more hadithin me transmitimin e dytë, njëjtë është largësia. Si ka mundësi ta dizë, vetëm se është i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Vetëm se ka qenë i dërguar i Allahut, Allahu ja ka mundësuar që ti përmende dy largësi të ndryshme, njëna shkon lindje, që ta shkon në veri, të jenë barabarta. Pra kanë ardhur hadithet herë kështu, herë ashtu, mirë po largësia thuhet janë të barabarta, largësitë e njerëz prej Mekës në Haxher edhe prej Mekës në Basra. Kjo pra është largësia, pra 1270 km, diku është largësia, do të thënë me anët e një dere xhenetit. Kjo që na bën me dije vëllez, kjo na bën me dije neve se sa i madh është xheneti. Bile në hadithin tjetër që do ta përmendim, që ka përmendur i dërguar sallallahu alaihi wasallam se ka më shumë se një derë xheneti. Ne dimë të shumica tash që ka 8 dier, mirë po, kur një derë është kaq e madhe. Kjo na bën neve me dije dhe na mëson dhe thotë dije se sa i madhështor që në ka gjeneti, ku në vetëm një derë prej derve ka kaqtë madhe. Dhe bile thot i dërguar sallallahu alaihi wasallam, do të ketë pastaj edhe guzhva në kur do të hyrë në gjenet. Sa dere madhësht, bo do të ketë edhe kalaballëk, që do të në momentin ku do të hyrë në gjenet. Hadithin që, apo vlerën e këti hadithi që do të përmenin tash, se i dërguar sallallahu alaihi wasallam ka thonë kush me në të vatë da, kush me rabdes, dhe plotëson abdesin në formë më të mirë. Pasaj thot me një rivajet, thot la ilaha illallah wa anna muhammeden rasulullah, do të hyjë thot nga 8 dyert e xhenetit, nga cila do. Pa do të ketë mundësi të hyjë nga 8 dyert e xhenetit, ta zgjidh nga cila do të hyjë. Hadithin tjetër është pjesa edhe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu. Kjo pjesa tjetër domethënë edhe kjo është vërtet të dyja në muslim, pra i transmeton Imam Muslimi. Kush thot këtë, thot i dërguar sallallahu alaihi wasallam do të hyjë nga cila derë do. Pra ka 8 dyert dhe ki do të ketë mundësi. Vetëm kur e thot këtë dua pas abdesit, pasi bëson abdesin si duhet, pastaj thot këtë dua, dini se ka mundësi të hyjë nga cila derë do e xhenetit. Dhe pastaj ka ardhe Imam Tirmidhiu, Imam Muslimi nuk e ka këtë shtojs, ku thot Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa min al-mutatahhirin. Pra kjo shtesa që është sahih shtesa, nuk është daif, mirë po nuk e ka përmend Imam Muslimi, ka përmend vetëm Imam Tirmidhiu. Tash kjo sa i përket vlerës se njeriu apo sa i përket asaj se sa dyert ka xheneti dhe se dyert e xhenetit janë të mëdha. Tash para mendon e vëllezër një na para xhenetit. Edhe ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku e ka pyetur Abu Huraira, fund tregon në hadith ku thot me të vërtet se xheneti do të personi i cili do të jep zaujeni ka në hadith, e ai i cili jep për Allah dy çifte. Është përmend këtu zaujeni për qëllim është dy gjërat që janë çift. Ai janë dy copa të argjendit, ai janë dy dele, ai janë dy kafsh. Çka tjetër? Ka zaujein, domethënë është e përgjithshme, dietarët kanë thënë që është e përgjithshme. Çfarë do lloj qoftë që i ke dhënë dy prej asaj,
do të thirët për gjenetit dhe do të thotë, o, ja, Abdullah, le ka të faalë të lëkhejra. O, Abdullah, ti ke vepruar mirë. Pasaj thotë i dërguajës Allahu alisim në vazhdim, thotë pasaj do të thirët njëriu i cili ka qenë i namazit nga dera e namazit. Pasaj do të thirët njëriu i cili ka qenë i sadakas nga dera e sadakas. Pasaj do të thirët njëriu i cili ka qenë nga dera e gjihadit, nga jo derë. Pra njëriu ka qenë dashamir dhe ka qenë që ka gjithë vetën e vetën në gjihad, do të thirë nga dera e gjihadit. Pasaj thot njëriu që ka pas merak agjerimin, do të thirë nga dera e rejan. Dhe në praninë ka qenë edhe Ebu Bekri. Pasi përfundon hadithin për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thotë Ebu Bekri, ja Resulullah, thotë, pa ka mundësi i dënjoni prej njerëzve të hije nga të dyrt, pra janë shatë të dyrt, si që do të thirën nga jo vepër që ka pas dalume të ka Allahu subhanahu wa taala. A ka mundësi, thotë, që të hije, ka pas më thonë e zekatin e fort, sadakane ka qenë i fort, ka qenë i fort në namaz, në gjihad, po, në krejta, në agjerim, po, krejti ka pas. Thot i dërguaj së Allahu alaihi wasallam, po, ka mundësi dhe shpresoj o Ebu Bekër që ti t'jesh njëri prej tyre. Pra kjo e bon që neve ta kuptim se Allahu subhanahu wa taala na ka bo tetë dyrë nga të cilët neve duhet ta zgjidhim. A kena paramenduar njerë, a kena pyet veten neve se une nga cila derë dua të thirem. A na ka shku ndërmend ta pyesim kur e kena lexuar këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se do të thirret sicili nga dera e përshtatshme për atë vepër. A kena pyet veten ja ti thonë o ti filon, ti nga cila derë do të thirësh? A je i përkushtuar në agjerim? Apo je i përkushtuar në gjihad? Apo je i përkushtuar në namaz? Apo je i përkushtuar në sadaka? Pa ma prasë që cila është? Cila derë ti mendon që do të thirësh? Kjo është shumë më rëndësishme kjo pyetje, vëllezër, se është pyetje e cila do të cilët t'ia bën vetes. Se te dyrë ka xheneti, nuk ka më tepër. Duhet ta gjejmë veten e njëna prej tyre, që nesër inshallah me lehen Allahu subhanahu wa taala u bofshim prej tyre që nga të dyrt na thirrë. Mirë, po ta kenë bërë një prej këtyre derëve që neve dallohena, ta kenë një vepër që thonë dietarët, duhet muslimani ta ketë një vepër që e di vetëm ai dhe Zoti. S'ka nevojë ta dizi dikush tjetër. A bas kush ish, as gruaja, as fëmia, as nona, hiç ish një vepër e cila inshallah do të bëhet shkak që është vetëm për Allah subhanahu wa taala, askush se din tjetër, që neve nesër çaj vepër ndoshta të na thirrë Allah subhanahu wa taala, të na thirrë me laqet nga dera filon, qoftë ajo agjerim, namaz e kështu me radhë. Pra lutim Allah subhanahu wa taala që të na mundson që të bëjmë vepra të cilat e kënaqin Allah subhanahu wa taala. Lutim Allah subhanahu wa taala gjithashtu që të na mundson të rrim në këtë rrugë e cila është e qartë, në rrugë të cilën është e lehtë nëse neve e bëjmë të lehtë. Dhe se Allahu subhanahu wa taala me lejen e tij e bën të lehtë, mirëpo edhe neve nëse dëshirojmë dhe i marrim shkaqet të cilat na ka treguar Allahu dhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam, kjo rrugë bëhet e lehtë, vëllezër. Ka mundime, mirëpo është e lehtë, është e qartë. A disa më problem do të ish kur tishte tollovi e mjegullt, e paqartë, shumë e rëndë. Rruga është e qartë, vetëm tash duhet mundim, duhet sakrificë që të arrim ato grada të ngarta. Gjithashtu lutim Allahun subhanahu që të na mundson që neve, si që jena bashkun në këtë vend, inshallah, Allahu na mëson të takona në Xhenetul Firdaus el A'la, kështu bashkë të gjithë. Wa akhir da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.